العالمين يا رب حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء من شيء بعد. وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذو الجلال جثني فالندرويم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje të mirë fillë gjithnjë kërkojmë. I madhi Allah të qofshmi fal për çdo dhunti dhe mirësi që ke mbjell dhe instalu tek ne. Mirë po në këtë moment gjumaje i madhi Allah të falenderojmë që i ke instalu në gjoksa ton imanin e pastërt për ty, iman që jep shije jetës ton, punës ton, veprimtaris ton, dynjas ton, e jemi të bindër se do t'i japësh edhe ahiretit ton. Për shëndetjet selamet, qofshin për mësusin e njerëzis, për ambasadorin e ruzullit toksor, për njeriu në më paqësor të gjitha kohërave, për profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit që u mbi të. Të nderuar vëllëzër dhe ju motra, në këtë ditë me vapë, në këtë ditë vere, në këtë gjuma të begat me vëllëzër dhe motra tona, në këtë ndjesi imanore, në këtë kënaqësi shpirtërore, gjejmë rastin për t'ju drejtu vetës dhe ju dhe gjitha ta dhe ato cilë të shojnë vetën në këto këshilla me fjalët më të mira të Allahut, të profetit Muhammed, të dietarve islam, të dietarëve të këtij vendi dhe të këtij lokaliteti. Dashurit e mi, në historinë islame këto ditë përkujtohet një ditë dhe ngjarje shumë e veçantë. Ajo është hijreti, shpërngulja e profetit Muhammed nga Mekka për në Medinën e ndritshme. Profeti ishte dëbu nga vendlindja e tij, nga vendi më i dashur, që atë ditë kur u emigroj e ktheu kokën me lëp në sy duke i thanë, o i Mekë, ti e vendi më i dashur në zemrën time. Po jep mesazhin e parë që një besimtar i cilës do komsi të jetë, ku do që të shkon dhe të veproj, atë dhejon, vendlindjen, kur nuk do të harroj dhe vendin e posaçëm, atë dheu dhe vendlindja ti do të jetë në zemrën e ti. Ku do që të shkon? U këthy me letë në sy dhe i thaj me këti e vendi më i mirë dhe më i dashur, si kur armiqt mëstum dëbëjshin, kur nuk kisha më të lëshu ty, po shumë frik do të këthejhemi. Me sfida të shumë të ekonomike, shoqërore, politike të asaj kohe, ishin shumë të ngushta për profetin, sa që ai kishte përfundu në shpellën thaur. Sa që me një guzim të jarëzakonshëm, kur armiqtë e tij mund ta kapnin, ai shoku të vet, Hazreti Ebu Bekrit, ju kthy duke i thanë, la tahzan, inna Allahe ma'ana. Mos u mërzit, mos u pikla, Allahu është me neve. Po jep mesazhin mas 1446 viteve, o musliman, çka do që të ndodh, mos u mërzit, Allahu është me neve. Sa që me këtë guxim e la pa fjale dhe Hazreti Ebu Bekrin, si ku na le pa fjale dhe neve, sot mas 1446 vite. Qfar e shtyri profetin Muhammed që të merë këtë forcë të madhe? Qfar e shtyri profetin Muhammed të merë këtë garancë nga Zoti Gjellëshanuhu? Qfar kishte bërë profeti që ta merë të mbështetje në Zotit Dhul Gjelal? Qëfar metode kishte përdor e cilët duhet të ndjekim edhe nesët që Allahu Dhul Gjelal të jetë me neve? Për ta kuptu këtë duhet ju kthehemi Kuranit, referencës. Allahu thot,
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله është me të gjithë ata të cilët janë të devotshëm, të sinqert dhe të cilët i perfeksionojnë punët e tyre, profesionin dhe misionin e tyre. Atë edhe pse e kishin përzën nga qyteti, ai është më i besuar i tyre. Profeti ishte një njeri më i besueshëm në atë lokalitet. Edhe të ata të cilët nuk e besojshin, kur kishin diçka me vlerë për me rujt, e dërgojshin te ai. Kur kishin ndonjë sekret personal, familjar, nuk ja tregojshin as kujt, atij. Kur kishin ndonjë problem që kërkoi ke zgjidhje, shkojshin te ai, ama nuk e besojshin. Kur e larguan, i mblodhi të afërmit e vet profeti dhe ju tha: "E këto amanete nuk janë të mia, nuk janë tonat. Obligim e keni, m'ia rujt dhe m'ia dhon kur ta takoni filonin, filonin, filonin." Profeti e kuptoi shumë mirë dhe i ka kuptuar ligjet e dynjas. Dhe për këto ka fol shumë dhe na ka urdhnu neve muslimanve që ligjet e dynjas me i praktiku, me i dosht dhe me i përvetsuen. E ndima e Zotit gjithmonë do të jetë me ata, me cilët, të cilët janë të ditur dhe të cilët janë të besueshëm. Kriza më e madhe, kur nuk e kemi ndimën me Allahun xhallahu, nga Allahu dhul xhelal, është kur ne qalojmë në këtë dy pika, ose gjejmë njerëz të ditur, por jo të besueshëm, ose gjejmë njerëz të besueshëm, por jo të dishëm. Gjejmë njerëz të sinqert, por nuk janë profesionist në fushat e tyre. Gjejmë njerëz të ditur, që janë ekspert, po nuk janë të besueshëm. I ditur po, ekspert, sa është i besueshëm? Kemi besimtarë shumë të mirë, excellent, për nga besimi, shumë i mirë, i pa dishëm o burë. Zdvyn, as njoni. Kurse të arrin njeri ju t'i bashkoj me sinceritetit, shpirtit, dituris dhe mendjes, le të jetë i bindur se ndihma Allahut është me ta. Këtë Zoti argumenton edhe me një pejgamber shumë të madh, të mëhershëm. Kur Jusufi alayhi salatu wassalam kërkoi nga Firaoni me u bë ministër i ekonomisë, ai tha: "Unë jam meritor." Për çka? Tha: "Se unë kam dy cilësi që asnjëri nuk i ka. Unë jam i besueshëm dhe i ditur." Andaj, kush është i besueshëm dhe i ditur, letë kërkon përgjegjësi. Dashurit e mi, kriza më e madhe vjen kur nuk i kemi këto dy cilësi. Ndihma e Zotit vjen kur njeriu i sinqert, i devotshëm, është i ditur dhe i njeh ligjet e dynjas. Keni vërejt në Perëndim, kemi musliman shumë të mirë. Këto musliman për mi ashtu vlerën vetë vetës, du të mi njoft ligjët ati vendit. Kur ti njohin ligjët ati vendit, kanë me qenë njerës të pranuar, të doshur, të respektuar, nga policia, nga komuna, nga njerëzit zyrtar, nga jo muslimanët, nga të gjithë. Ama me kokë fortësi, ashtë vetëm besimtar, po jo i dishëm. Dhe nuk i nje ligjët, atëherë është në ndesh dhe thot me ta. Të doshurit e mi, thot Imam Sharavi, zemra i mbështetët Zotit, kurse duart punojnë si pas ligjit, shkak pasoj. Njëri nga mendimtarët bashkohor, tha: "Nuk është kusht, është Zoti me neve. Sa e ka gjithmonë të drejtën. Po kusht është, na a jemi me Zotin. Na a jemi me Zotin. Zoti është me neve kur na jemi, do thot, me të." A kemi na në rreshtat e tonë, në sofat e tonë, njerëz të besueshëm dhe të cilët
i kanë sfidu të tjera dhe po i sfidojnë në fusha të tjera. Qëtu që jemi 3-400 edhe jashtë. A kemi na në sofat e tonë, ja imi këtë besimtarë, që i sfidojmë të tjerët në ekonomi, në psikologji, a? Që i sfidojmë të tjerët në fushat egzakte të ndryshme. A kemi na në mesin tonë? Pak po kemi. E ata të cilët po janë pak, nuk pengritin zërin. Andaj, besimi ynë e merë formën e vetë të plotë, kur në sofat e tonë kemi njerës të përgaditur të çdo lëmije, nuk është kush vesh më bo hoqë. Le të bëhet hoxha i cili e dënë dhe ai hoxhë le t'ju përkushtohet misionit tina. Mos t'ja blenë vetëm një shalë dhe një gjybe që kushtohet 120 euro. Mirë, pa le t'blenë libra, le t'mësan, le t'studian, le t'i një ligjët e dynjas, le t'socializohet me njerëz. Mos t'jetë fanatik, le t'jetë i hapur, komunikativ, le t'a pranën mendimin ndryshe, le t'jetë i qytetrum, i kulturum, i civilizum. Na për kësi hoxhëllar kemi nevojë. Po jo krejt më bëhë gjëllarë. Ti banu një ekonomist i mirë, një psikolog i mirë, një kimist i mirë, ha? Ti banu një gjuhëtar i mirë, që në vitin e kalum, vetëm në vitin e kalum në fakultetin filologjik, prej 1 milion e gjysve apo sa jemi banor, kanë konkuru vetëm 4 studenta për mu pranu në fakultetin filologjik. Na kemi nevoj për fetor që është në gjuhë i mirë, se këtë gjuhë e kemi misjan, pasjan, dashuri e kemi këtë gjuhë. Nuk është për neve besimtarve gjuha subjekt dytësor, po është parësor. Na këtë feje spjegojmë me këtë gjuhë shqipe, dhe duhet jemi të rjedhshëm, të qasëshëm, të mirë. Kemi nevojë safa tonë. E është me thonë, alhamdulillah, mashallah, i devatëshëm, i sinqë, i padishëm o burë. Kemi nevoj për besimtar që është i drejt dhe i dishëm. Imam Gazali me të drejt e ka thonë, Islami do të jetë i suksesshëm atë ditë kur ta kuptojnë muslimanët se ndërtimi i fabrikave është po me të njëjtin sevap si kur ndërtimi i xhamive. Kur ta arrin ta kuptojnë se të jesh mjek, të jesh inxhinier, të jesh sportiv, të jesh pilot, të jesh marinar, ashtë me të njëjtin sevap, si të jesh hoqë, e si të jesh hafiz i Koranit. E be hoqë, po kam qef më bo hoqë se ma sevap. O burë, nuk bo të hoqë për më bo sevap. Sevapin e kitë plot, edhe nëse bo është pilot e marinar, edhe nëse bo është mjek e inxinjer, edhe nëse bo është psikolog e historian, sevapin e kitë njëjtë, veç bënu i devotshëm, kompetent, edhe fjala jote me zonë venë. Për këtë Kardavi, njënën nga imamët e mëdhej të islamit, ka thonë, si mimberi i hoxhës, si ara e bujkut, si kur sala operacionit mjekut, si sala e profesorit, si karriga e studiusit, si poligoni ushtarit a i policit, në sevap, është njëtë si kur mihrabi imamit. Kër të arrim në muslimanët, në qëtë pikë, për ka se vopi mi ndosenët, na kemi mu bo pishtartë. A kër të livdojmë veç mihrabin, edhe të ashojmë salën, atëherë s'ka gjonë prej neve. Letë na i morin 4 tek bire se na kina dikën. Po vjen shoqëria në kolaps të thellë, qofshin ekonomik, social, politik, shoqëror, ku binë gjërat në dorën e njerëzve të ditur për të pabesë. Dhe kur të binë në dorën e njerëzve të sinqertë, mirë po të paditur. Nëse ndodhë kjo, pa doshje, do të ndodhë një emigrim nga vende, si që emigroj profeti Muhammed nga Meka në Medine, do të vetë largohemi nga ky vend, do vetë emigrojmë nga ky vend, ku nuk ka as përgjegjësi, as zotësi. Vjen koha që njerëzit në emër të fesë apo adhëtarizmit i luajnë gjërat, në emër të fesë është bo demel. Ja, për më konë, shkaj të bo, të falë, të adhuru, që u mërë puna, ja, ja, 24 orë mbyllët në gjami, kryo obligimin,
del pe xhamis. Muslimani mirë është në mejdan, jo këtu në xhami. Shumë njerëz inteligent, por aftësinë kanë vetëm për t'i mashtru njerëzit edhe për t'i përvecu, për me ja zbraz gjepat. Në emër të adhëtarizmit, i përçon njerëzit, i shon figurat, e ngjëra nga më të ngjajshme. Imami i madh, Ibn Tejmija, thotë, të gjithë ulemat kanë rënë në dakord, që Zoti i madh e ka më të thjesht shkatërimin e gjithë kësaj gjithësie dhe gjithë kësaj çka ka kriju, se sa t'ja humb mundin dikujt që e ka nderë me ndjerësën e vetë. Allahu kur mundin nuk ja humb askujt. Ma le për Zotin ashtë e shkatërën krejt këtë gjithësi, se sa me marë një vendim mundin me ja humb dikujna i madhi Allah gjelle shanuhu e gjelle gjelaluhu. Kështu që imam Ibn Kajimi thët, o njerëz, mos u bëni si puna ati bujkut, i cili lumin e ka rrëth arës. Pritën me marë desh një mjet, edhe me ujit arën gjithë ditën, o zëtë lëshëshi. Zoti nuk ja pranën doan këtina. Zoti ja pranën doan atina, që ka që ban mund. Mos u bëni si kura ky bujku, i cili nuk e ka kuptu as fejnë as dynjanë. Është një lutje që nuk pranohet, është lutje ati që kërkon që të bëj Zoti punën e ati që i takon për me bon. Zoti s'ja pranon, do thëtë këta, inshallah, ka më më mjell ara. Burbe, inshallah, nuk bëhet kjo. Këtë punë, do të me kry na. Masi ta mbjell me, o Zotë, shu e bereqetin. Ej, madhe Allah, kër i kërëm ta gjgrunajat, bukë sa dushë. Për këtë doshurit e mi, në misionin e shpërngulis, kësaj përpjekje për të avancuar, ka pas në shoqëri, në shoqërimin e ti, Muhammed Mustafaja, edhe pa besimtar. Pse i dërgumi Zotit në këtë ngjarje shumë të madhe që i ka ndrur rjedhat e historisë islame, ti ke pas në shoqërin tane pa besimtar. A ke pas musliman? Po! Pse ke marë pa besimtar? Tha vallahi, në mesin ton nuk ishte as një i cili i njefte rrugët cilat dërgojnë deri në Medine ma mirë se ky. Ndaj mos u hatërani pse vëllai ky e morë në biznisin e ti këtë jo besimtarin e u bërë tak me ata e karë ky. Kur nuk i njerës të meqër, në mesin tanë ty të lejohet me marën edhe të tjerë. Ndiman e atë që po i ndiman, vetë vetës vetë. Nëse ndimojmë atë që nuk i ndiman vetës, kam frikë shumë të madhe se do t'ja lojmë gjatë fukaralokin këti popullit. Kur Omeri përgadiste, apo i përgadisin agent Hazreti Omerit, se ishte kryetar, për t'u taku me masën, e kur arshin, thanë, po vjen ky personalitet, ky njeri, kështu, thanë, qka punan? Thanë, nuk punan asgjo, nuk du mu taku. Dhe Hazreti Omeri asë njëherë nuk ka pranu në takimin e ti njerëz pa punëtur. Kini pona për takime, ku shkon këtë pa punëturt? Qa aty shkon e prit kryetarin dë saha? Shka më, ku marrë me pini kafe? Qumër e punëmër, burë? Ja ze derën që aty pa punëturt bojnë zhurëm. Pa punëturt në gjallin thashefanme. Pa punëturt i bojnë parazit edhe masën, pa punëtorin edhe Zoti Gjeleshanu e Gjelalu nuk e dënë. Allah na përdor për hajrë dhe për të mirë, elhamdulillahi rabbil alamin.